shumë të madh nga një batutë ose nga një edhe nga një fyrje dhe nga një kërcënim. Nga një retorik që e quan media në kazan dhe nga akte të tilla ku kërcënohen gazetarët me jetë ose edhe ku rrëmbehen gazetarët dhe torturohen nga shiku fanë keq. Po, edhe zoti Rama nuk është se i kalon më pas kazan mënyrat e zeza që rrjedhin në kanalet e me radhë radh. Ka reagime, po gjithsesi ka një kundër reagim ndaj këtyre. Kurse me këtë të zotit Berisha nuk është se e kam ndier, domethënë në të ketë një reagim. Dua ta mbyll me atë pikpyetje që ngriti zoti Recepi. Ishte shumë e bukur kur po fliste në fakt Kreshniku. Çfarë do ndodh me zotin Berisha? Na e thuaj edhe ne me zë. Mos ta shkon si çështja Belerit, domethënë që direkt mbas zgjedhjeve fshihen historitë, domethënë. Stopohet çdo gjë, ëh. Mos kemi Belerin 2. Vendimin e gjykatës pa dashur para gjykojë kisha absolutisht bindje. Që zotit Beleri do t'i realizosh dëshira. Pra skenar tillë të telekomanduar, edhe grupi komisioni atok që po ngrihet me Fatmir Xhavën, duket i tendencë për të goditur SPAK-un, nuk janë kaq thjeshta këto punë, domethënë është pjesa e thjeshtë dukshme, në ndryshim nga parafolësit për 20 janarin ndaj mendimin që shteti merret me votë. Nuk në ngushëllim e viktimave, domethënë, po shkohet gutit votimit, shteti nuk synon. Me do nuk merret. Do t'ju bëj edhe një pyetje tjetër. Është që e ka dhe përgjigjen brenda. Dini ju kush i qelloi nga ata të forcave speciale në rastin e protestës së Trumpit që vrau brenda asaj shtëpisë, kështu që në këtë kuadër janë ca sepse këto nuk flas për rastin konkret. Këto e demotivojnë policinë, nuk të qellojnë më policët me armë, nuk mbajnë shtet më. Nuk janë provrasje, vetëm mos i ngatrojnë punën, domethënë, po duhet edukohen njerëzit që shteti merret me votë, me protesta të ligjshme domethënë. E qartë, Lita, e shes skenar të mundur që pas zgjedhjeve, madje do shkojë edhe pak më tej. Përpara zgjedhjeve mund të ketë ndonjë ndryshim masë për zotin Berisha, se kjo mund ta shfrytë pak tenxherin në presion. Gjithmonë jam rezervuar të them parashikime, orakule dhe të bëj fals, nuk është në natyrën time. Mirë se nuk është ai që pa parashikuesh me sot politika. Duhet të them që gazetarët që tuten nga politikanët ose nga i bie që mos dalim fare në punë dhe të merremi me diçka tjetër. Pra, më shqyu që janë gazetarë dhe që janë atë. Ai që qëllon lajmësin nuk e di se çfarë po bën, do thonë. Kjo është ajo. Lajmësi nuk preket. Ajo është parimi jo vetëm shqiptar, por në të gjithë botën. Dosja që SPAK ka qepur për Berishën dhe familjarët e tij dhe rrethin me cilët ai ka bashkëpunuar është shumë serioze.